cilin politikan kosovar kishe dash me u taku edhe me ja bu një pytje? Vesh me babën Hashim. Qa i kishe thon? I kishe thon që mu liru kësa ma shpejt edhe i vim këti venit. Mus me lukur të vishin me u dheq. Sa, për me ndoni që nuk është në durë të mirë ata është Kosova? Për valoj, s'po di që me thua mu vesh, vesh bo me u dheq këtë venit tjerës. Ne me cili prej politikanëve kosovarë, kështë dosh mu të ku edhe mja bu një pytje. Allaj, nuk përdi. Për para Hashim Thoqit zbesej në e kanë tjetër. Qa e kështë thonë Hashim Thoqit? Së kam në i pytje për diçka, konkrete. Apo ju mungën Hashim Thoqit juve? Po besej që gjëve ju mungën. Së ka në i shqiptarë që si mungën Hashim Thoqit. Përsa i përket politikanëve të Kosovët nuk është asë një që kam përimet preferumë. Se shprejzat kanë qenë, mirë po për fotën e kesë dhe i tash edhe shkënimet janë. Kështu që nuk kam në ide një të këtërë. Vetëm me Hashim Thoqit në kërkën. Qa i kështë të thonë? Hashimi da? Qa për thonë Hashimi, të rënëf, ca mundet? A për i mundan? Bon, ca dush. Një politikale këna posë në Kosovë. Bon, në nda së linë Hashim Thoqit, mo. Kështë që veri njëve të më në qumë fund pusi. Kujtë ju kështë drejtu? Nuk flasë që jem dërni cak. Nuk flasë që ka ofte drejtë. Apo këpëtëm? Albin Kurti ju të nga prish me tonë njëve. Me Evropë, me Amerikë, me kretë. Po qa i kështë thonë Albin Kurti të bëshamë? Albin Kurti da? Albin të kështë thonë sa ma shpet, ikë piksoj qeverie. Ikë ma mirë, shkër shpet. Nuk... Aj i meqëm është sa dush. I meqëm është bëllë. Në politikë, zero është, zero. Përshëndetje, apo më tregoni që është po kaloni? Mirë shumë. Prej cilë të atjeni? Prej Finlandës. Edhe që është po mundoni me i shfrytëzu këtë detë në Kosovë? Kur në? Që është po mundoni me i shfrytëzu këtë detë në Kosovë? Me ta përmit. Apo më tregoni me cilë politikan, Kosovar, kështë i dash më u taku, edhe më javu një pytje? Me asë një ahet. Se? Jemi arvesh për pushime, asë gjatë tjetë. Se kështë i lodhë grytë për politikana? Ja, s'kem. Përsa i njëtë knash me qeverin tonë? Se kam asë i dejnë matë vogën se qa bo qeverin. Nuk meri me këtë qësë. Me cilin prej politikanëve kosovarë, kështë dash më u taku edhe qëfar pytje i kështë bo? Me asë një. Se? Asë të njëtë knash me qeverisin e Kosovës? Njëtë. Po me kryetarin e juva, kështë dash me taku? Me cilin? Me dil nurën. Ja, smerna me ta o me hitë. Nuk kam nevoj për ta. Asë kështë dash që mi thonë pak me bo ma shumë për Kosovën? Nuk e një.